Ditën e sotme janë duke u mbajtur zgjedhjet parlamentare në Greqi, ku e veçanta e kësaj here qëndron tek emigrantët shqiptar, të cilët do të përfaqësohen në kandidimin e 7 prej tyre. Duke nisur që nga Fatos Malaj në Athinë, Niko Bilika në Selanik, Adlian Kojaj, Makrina Koçi, Angelos Jahollari, pa të Verdhami e deri në ishullin e Kretës me Sidorela Kalthin, shqiptarët kanë mundësi të votojnë këtë herë një emër shqiptar për të përfaqësuar ata në parlamentin grek. Të pyetur nga Euronews Albania, shqiptarët që jetojnë në Selanik tregohen entuziast për këtë fakt. Po, për mua si shqiptar është shumë e rëndësishme që na përfaqëson brezi tjetër, me një lav brezi i ri që janë 7 shqiptar, na kanë futur ne që të jemi në një nivel të barabartë me grekët, më thon. Nuk jemi si vite përpara. Unë këtë e quaj çështë respektin ndaj shqiptarëve, se është pak e vështirë që ata të marrin vota për të futur deputet. Ky është mendimi tim. Në këto 28 vjet këtu që ne ndodhemi, dikush edhe 30 vjet këtu në Greqi, i bie që deri tani nuk kemi patur asnjë nga Shqipëria që të japë një kandidaturë. Më në fund të erdi koha që edhe ne të kemi përfaqësuesi tanë atje. Për ne është diçka shumë e mire. I thonë 7 shqiptarë dhe një minoritar. Të gjithë këta janë fëmijë tanë, nipri tanë, janë brezi tjetër që vjen pas nesh dhe do na përfaqësojnë ne. Për disa vitesh nuk do të jetë çudi në qoftë se krijohet një parti shqiptare në Greqi, thot njëri nga emigrantët aty. Unë besoj që pas 10 vitesh do ketë parti shqiptare këtu. Mundësia është shumë e madhe sepse brezi ka ndeshuar, fëmijët tan erdhën një vjet këtu ose lindën këtu dhe sot janë bërë familjar, kështu që brezat ndryshojnë. Ndryshojnë brezat, ka ndeshuar dhe mentaliteti shumë këtu. Nuk është më ai racizëm që ka qenë dikur krahas shqiptarëve. Jemi një forcë e madhe si nga ana ekonomike, si dhe nga ana shoqërore që bëjmë, domethënë shumica e bizneseve këtu i kanë shqiptarët. Janë mbi 80.000 shqiptarë me të drejtë vote në shtetin grek, ku vetëm 9.000 prej tyre janë në Athinë.